Сите улни нивели не шешетне джак, но кушта што пие. Курдикуш вонга диабети, организми ти остану продон мјафтуваше мисулин, остану кмо та продора то си чтухет. Кјо проблем шкакто на комулимине тепор то глюкозус на джак. Кјо джо пасоват ме нјесер симптомар си че андробитја физика по сомундите земрес. Си паста данове, Нјанка менуја për të mbajtur në kontrol nivelin e sheqerit në gjak, është ushqyerja e shëndetshme. Ushqimet dhe pijet të cilat trupi i përthith nga dal janë më të mira sepse nuk shkaktojnë luhatje të forta të sheqerit në gjak. Në këtë artikull, do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomandohen për uljen e nivelit të sheqerit në gjak. Drithërat e plota ose buka e elbit. Nëse shumica e bukove duhen shmangur, buka prej elbi dhe ajo prej drithit të plotë mbluar në grur ka një nivel të ullët glicemie. Ato janë të pasura me fiber, e cila nga ndarëson tretin dhe stabilizon nivelin e sheqerit në gjak. Boronica, rush, mol. Shumica e frutave ka një nivel të ullët të glicemi sepse ato përmbajnë më shumë ujë dhe fiber, por nivelli i glicemis mund të ndryshojnë në varsi të pjekjes së frutave. Lëngjet e frutave, për shembull, ka një nivel të lartë glicemie sepse shtrydhja largon fibrën dhe në lëng mbetet vetëm sheqeri. Studimet kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë më shumë boronica, rrush, moll, kanë më pak mundësi të preken nga diabeti tipi 2. Patatet e ëmbla. Patatet e zakonshme kanë një nivel të lartë glicemie, ndërsa patatet e ëmbla kanë një nivel të ullët dhe janë tepër të pasura me ushqyes. Kosi. Kosi është i vetmi produkt bulmeti që ulë rrezikun e shfaqjes së diabetit. Kosi i bërë në shtëpi kanë një nivel të ullët glicemie dhe mbi të gjitha është i shëndetshëm. Shëra. Si pas të dhënave të shëra ka një nivel të ullët glicemie dhe ka pak gjasta të shkaktoj luhatje në nivelin e sheqerit në gjak. Të shëra përmban edhe B glukan. Kjo substancë përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës, ndihmon në mbajtjen në kontroll të glicemis dhe ullin dyert në gjak. Megjithatë, diabetikët duhet të mos e teprojnë me të shërën sepse ajo përmban edhe karbohidrate. Shumica e arrorëve. Arrorët janë të pasur me fiber dhe kanë një nivel të ullët glicemie prej 9.55. Ato janë gjithashtu të pasur me proteina me bazë bimore, acide yndyrore, mono të pangopura, antioksidant, vitamina e minerale si magnezi dhe kaliumi. Arrorët duhen konsumuar pa e tepruar dhe në variantin e papërpunuar të tyre. Hudhra. Hudha ndrimon në ulljen e nivelit të sheqerit në gjak dhe përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe sekretimin e saj. Hudhra rekomandohet të hahet e freskët sepse ushqyesit e saj janë më të dobishëm. Peshqit. Peshqit nuk kanë një nivel glicemie dhe ato janë më të shëndetshëm për diabetikët. Merluci i rritur në urat e ftohtë është veçanërisht i rekomanduar për diabetikët dhe për personat e rrezikuar prej tij.